Ka një orë që është zgjuar, por ëndrrën nuk ja la gjumit. Të njëjtën ëndër e kishte edhe para se të binte në gjumë. Rinesa Hajdari tani ka mundësi edhe të ndjek ëndrrën e saj që të shkollohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo gjeti rastin që nëpërmjet Organizatës Kosovo Hope të përpiqet të realizojë qëllimin e saj kryesor që e ka në këtë moshë. Por, për të arritur deri te ky qëllim, Rinesa duhet të kalojë nëpër disa sfida jo të lehta. Edhe këtu në summer camp, testi është TOEFL. Përveç që kemi me bë testin, është edhe një esej, cila është pjesa me preferuar me shkruar esej. Pastaj pas testit do me thonë bëhet përgjigje, testet më të mira kanë me bë edhe interviste. Në rast se kalohet edhe intervista, atëherë kemi shansën propër me shku në Amerikë, cila është një mundësi. Të njëjtat pengesa do t'i ketë edhe Krijon Gallopeni, i cili çdo mëngjes udhëton nga fshati do Bërdelani Suharekës për në shkollën Jeta e Re në këtë komunë. Ata bashkë me shumë të rinj nga e gjithë Kosova janë pjesë e kampit verorë të organizuar nga Organizata Kosovo Hope, e cila do t'ju ofrojë atyre rastin për t'u shkolluar në Amerikë. E para është që si çdo i ri tjetër kosovar dua që edhe ta shijoj ëndrrën time duke shkuar në Amerikë. Është një me kulturën e re, me njerëz amerikanë, me jetën e tyre dinamike cilën ata e kanë në shtetet e mëdha të Amerikës. Një pjesë të jetës dhe dinamikës amerikane e sollën gjatë muajit qershor edhe vet disa mësues e nxënës amerikan në Suharekë. Ata, për 5 ditë në javë, gjatë gjithë muajit qershor të vitit 2017, u ndihmonin kosovarëve për t'u adaptuar më lehtë me sistemin amerikan të edukimit. E kjo, për nxënësit nga Kosova, nuk ishte e lehtë në fillim. Me amerikanët ka qenë pak sa vështirë në fillim me u përshtat për shkak të kulturës tyre që kanë, janë njerëz pa komplekse, janë njerëz me të vërtetë shumë që unë i adhuroj, po sepse dihet që na shqiptarët i kemi pak disa komplekse që nuk na lejojnë mi bë disa gjëra, po me ditën e dytë kanë filluar që të përshtaten mjaft lehtë, kanë bërë gjithë aktivitetet të cilat ata i kanë kërkuar, sigurisht gjithmonë me ndihmën e mezëve tanë amerikanë. Kampi verorë çdo ditë niste me himnin kombëtar. Të parët rreshtoheshin familja Gegaj që udhëheqin me Organizatën Kosovo Hope. E dita është e gjatë. Por për t'i dhënë energji pozitive këtij grupi goxha të madh, përkujdeset Kemal Saja, që është pjesë e stafit të kësaj organizate në Amerikë. One person, all right? Edhe lojra ka shumë. Përfaqësuesit e 7 grupeve të ndara, sipas ngjyrave të ylberit, mblidhen në mes dhe duhet të shpëtojnë balonin e ngjitur pas, për të nxjerrë kështu fitues edhe grupin që përfaqësojnë.
Kur Lisa Neal Island, pjesë e stafit të Kosovo Hope në Amerikë, merr fjalën për të inkurajuar nxënësit për sukseset e arritura një ditë më parë, është Berati ai i cili gjithmonë gjen mundësi për shaka të vogla. White, there they go. Pas relaksimit me lojra e shaka, nxënësit të ndarë në grupe sistemohen nëpër klasa për të ndjekur mësimet e përzgjedhura nga mësuesit amerikanë. Stafi ka vendosur që ky kamp edukimi dhe kualifikimi për një ditë të ketë ligjërata në 5 klasa. Për një muaj rresht, nxënësit do të mësojnë të shkruajnë ese dhe të tregojnë histori, komunikim kreativ, leadership, komunikim dhe intervistim dhe një orë sport. Këto do të ndihmojnë Aaron Gibbs që nëpërmjet eseve dhe tregimit të historive do të njohë më mirë aftësitë e 130 nxënësve shqiptar. E këta të fundit do të mësojnë teknika për tregimin e rrëfimeve dhe përvetësimin e gjuhës angleze. We want to know what have these students experienced, where are they from? They're going to tell us about their family, their history. They're going to tell us about the most challenging obstacles they faced in their life. So what are the hardest moments they've experienced and what did they learn from those moments? Mësimi mbahet në gjuhën angleze për të nxitur nxënësit që të mendojnë, të shkruajnë dhe komunikojnë në gjuhën angleze. Në këtë klasë, zemrën e hapi edhe 16 vjeçarja Bardha Krasniqi. Dëshiroj me studiu anglishtën edhe me u bo një mësuese që muj me ndihmu nxënësa komunitetit edhe një përkthyese ndoshta që po ashtu është në të mirën e komunitetit. Pas 45 minutave, këta nxënës e ndërrojnë klasën. Në rresht për 2, të gjithë bëhen pjesë e klasës së mësuesit Dave Curtis, i cili shpreh kreativitetin e tij që në momentin e parë të takimit me ta. E pikërisht komunikimin kreativ do ta mësojnë nga ai. Dave ka krijuar këtë pajisje të cilën e quan bingo. Nga ku dalin shkronja dhe nxënësi që ka këtë shkronjë në emrin ose mbiemrin e vet, duhet të ngrihet në këmbë. Because we already know what's in the book, we want them to get creative and think of new ideas. So if you're in arts, if you're in sports, or if you're in all those other areas like cameras or pictures, you got to use your creativity, and we do that a lot, and we try to get them to be able to see a lot of different ways to do that. Edhe testeve verbale u kushtohet rëndësi pasi shumë fëmijë që kanë shkuar në Amerikë kanë dalë dobët në të, sepse ata kur nuk kanë përgatitur apo mbajtur një test verbal më parë. Po kaq shumë energji kërkohet edhe në klasën e mësueses Meg Crowley, por këtu të ulur, nxënësit komunikojnë në mes vete duke shpresuar të gjejnë formën më të mirë të shprehjeve për të treguar aftësitë e tyre në udhëheqje. Mësimet e nxëna rreth kualiteteve të një lideri dhe diskutimet për jetën e njerëzve që tashmë janë lider, këta nxënës po e hedhin në letër duke realizuar më pas një video projekt ku do të tregojnë se si e shohin Kosovën pas 20 vitesh. These students are getting really, really deep. One team in particular, they look at the economy and where are they going to be in those 20 years? Will they have a job? Some of them are saying, I want to leave Kosovo. No, that's not what we're trying to do. We're trying to show through this camp, through these videos, that they're going to offer hope to each other and hopefully the world, that there can be changes, but it can begin with them. Të ndarë në grupe, nxënësit kanë caktuar temat dhe po i ndajnë rolet, por aty duhet të vendoset edhe lokacioni ku do t'i xhirojnë filmat e tyre 3 minutësh. Edhe në këtë detyrë kanë ndihmën e amerikanëve. Ne dim që këta jetojnë në Amerikë edhe çka na mungon neve këta kanë, edhe ashtu po na shtyn shumë që domethënë si nxënësa të rinj me këto mundësi që i kemi domethënë edhe ne me përparu edhe me punu fort edhe mu bë pak më shumë si ata pse jo. E për dikë, këto detyra janë të njohura edhe më herët.
Është viti 3 që jam tuar në summer camp, vitet tjera nuk kom mujtë me kalu tesin, edhe këtë vit po shpresoj që më kalu edhe me shku. Në një klas tjetër, mësuesja Deb Hagis po praktikonte një intervistë pune. Ka nxjerrë zgjim gashin para vetes dhe në një intervistë me të po bëjnë pjesën praktike së bashku. We're abbreviating our schedule this year to enable more students to come because we have a growing school. So unfortunately, you have to do a little bit more work in a shorter amount of time. Are you up for that challenge? That sounds like a challenge, but yeah, I am totally willing to take the challenge. Before we go on, the interviewer always does ask questions, and then they do seek questions from the applicant. Now, because we're doing this, on the spot, he just now had a great question, and he is very quick. Don't know if you know, but this was like awesome. So very, very good. Bravo. Derisa brenda klasave mësuesit po japin kontributin e tyre, në korridor është Lisa, ajo që po kujdeset për diçka tjetër. E për të, secili prej tyre është i veçantë. Pas gjithë këtyre angazhimeve e mësimeve është menduar që nxënësit të mos largohen nga shkolla pa u relaksuar. Kështu mblidhen në sallën e edukatës fizike për të luajtur. Për këto të fundit me shumë vëmendje po kujdeset Valdete Gegaj, kësaj here si refere. Ka qenë ideja që mi u hek nxënësave stresin, derisa ata shkojnë nëpër klasë, edhe e din që do të mbahet një test. Kjo është një pjesë që është argëtuese, për shkak që kanë stres, të ankohen, t'ju hekin pak mendjen prej klasëve edhe bëjnë sport. Kështu, ditë pas dite, bëhet një muaj dhe vjen koha e vlerësimit të dijes, që këta nxënës kanë marrë gjatë kësaj kohe. Për çudi, këtë ditë në vizitë erdhën përfaqësues të drejtorisë së arsimit në vizitë, nga qeverisja e kryetarit Sali Aslanaj. Vesh kemi ardhur me vazhduar testet që kam marrë nga xhova. Këtë nuk e kishin bërë ditëve të tjera që kur kishte nisur kampi verorë. Por këtë dëshirë të drejtorisë së arsimit në Suharek nuk e la të realizohej meg. Ajo u bëri me dije këtyre përfaqësuesve të komunës që shqiptarët nuk lejohen të hyjnë në klasa gjatë testimit për të mos i dekoncentruar nxënësit. Dhe kështu u bë. Fillimisht është organizuar testi me shkrim, i cili do të mbahet në hapësirat e 5 klasave. Janë marrë masat e duhura për të mos u lejuar kopjimi. Pranë vetes, nxënësit kishin vetëm ujë dhe laps për të shkruar. Sado që mundoheshin të buzëqeshnin, në fytyrat e tyre mund të lexohej ankthi i testit. Këtu bëhej fjalë për ëndrrën e tyre. Kur koha e caktuar për mbarvajtjen e testit përfundoi, nxënësit lëshuan lapsat dhe së bashku duart roketën. I know that it was hard. It's a real test of your knowledge, but you are smart students, and we're very proud of you. Për Krionin, testi nuk ishte dhe aq i vështirë. Ashtu si që kom prit, nuk kanë qenë pyetje mjaft ashtu të vështira. Ka qenë një test logjik, ku është dashur që ndoshta thjesht me një logjik të thjeshtë mos me u themi hutu gjatë pyetjeve, edhe me zgjedh alternativën cila ka qenë e saktë. Ata të cilët kanë dhënë më së shumti përgjigje të sakta do të fitojnë të drejtën të testohen duke u intervistuar me gojë. Kontrollimi i këtyre testeve u është besuar mësueseve Deb dhe Meg. Këto të dyja, përveç testeve me shkrim, do të mbledhin pikë të vlerësimeve për nxënësit edhe në kategori të tjera. We just started grading the tests, and the grade, the year they are in school, and their age makes all the difference. I mean, someone who is 17 is not going to get the same grade as someone who is 15. And that's what we see here, and that's okay.
but we can have someone who can score very, very high on the test, and they don't get along with anybody. They're prideful. They don't come to camp. You know, that's not the type of person we want to bring over to America. Derisa mësueset po kontrollonin testet, Kosovo Hope solli nxënësit në pishinë. Të gjitha djersët e testit u lanë këtu. Kështu Meg provon t'i heqë stresin Erlona Morinës, e cila një ditë më vonë ka kuptuar se ka arritur të plotësoj testin me shkrim aq sa të sfidohet në testin e radhës për të arritur kështu qëllimin final, Amerikën. Because your score was good enough to be interviewed, and also because the leaders of your team thought that you were a leader, you had character, you were someone that would benefit from coming to America. So there's really a couple of reasons why you're in this room. Thank you, I'm glad to hear this. Oh, we're just so glad you're here. So what we're going to be doing is we're going to ask you some questions, and this does not mean that you're coming to America. This just means that you're someone that we think might have a great opportunity for that. Përveç arritjes në testin me shkrim, Meg ka listuar edhe përshtypjet e mësimdhënësve për secilin nxënës, duke kërkuar të di se sa ishin bashkëpunues, udhëheqës, komunikativ, të afërt e shumë detajet e ngjashme, duke përzgjedhur më të mirin. I think she's good, I don't think she's great. Got it. Okay? Edhe Krioni ishte në ethe dhe si të gjithë të tjerët, po priste ta thërisnin në radhë. Isim sigurisht pak edhe me stres ndoshta për intervistën, po shpresoj që doja dalë mirë, pasi që pjesa më vështirë mund të themi që është kry, besoj, dhe sa i përket testit edhe ajo se sa ne do ta tregojmë vetveten për amerikanëve. Meg po testonte nxënësit me pyetje logjike. I want you to listen really carefully to this question, because it's kind of a weird question, okay? Okay. You have been given an elephant. Do you know what an elephant is? Okay, you've been given an elephant. You cannot give it away. You cannot sell it. What would you do with an elephant? Oh, is it a small elephant or a big one? Oh no, you got a big one. Oh. Yeah, you got a big elephant. Well, first of all, I would like to build a home for that elephant, a big home. First of all, I would buy a territory, a big one, and build him a home when he would feel like it's in a jungle or a place where he usually lives. And I'm sure that I would give my love to that elephant. Oh, would you name the elephant? Yeah, of course. Maybe, okay, it's a boy elephant. What would you name the elephant? Oh, I would like to call him Joy, maybe? Okay, Joy the elephant. We like that. Cool. Përderisa Krioni, Rinesa e shumë të rinj të tjerë po presin që të prekin Ëndrrën Amerikane, Gjeneta Kuqi tashmë po bën diçka të tillë. Kjo 21 vjeçare ishte në mesin e 20 studentëve të parë që Kosovo Hope i nisi për në Amerikë në vitin 2012, duke filluar kështu programin e shkëmbimit të nxënësve. Kam pas një mundësi që jo shumë nxënësa në Kosovë kanë për me studiu për bachelor në Amerikë. Edhe është domethënë një sfidë shumë e madhe. Mirë po, ndjem shumë e privilegjune se në të ardhmen, domethënë këto njohuritë e mia do të mundohem që t'i kthejnë domethënë vendin tim, edhe të punoj, edhe të punoj domethënë si këta që punojnë në këtë program. Një muaj kaloi dhe kampit verorë në Suharek i erdhi fundi. Kështu nxënësit dhe mësuesit amerikan duhet të kthehen në vendlindjen e tyre. Që ky takim mos të jetë shumë i vështirë është të kujdesur Kosovo Hope që të argëtoj secilin pjesëmarrës të këtij kampi, duke e bërë të ndihet i veçantë. Në këtë takim si të fundit, të 7 grupet prezantuan video projektet e tyre të realizuara gjatë ditëve të summer camp, e të cilat trajtonin tema të ndryshme sociale, të cilat përfshinin edhe idetë e nxënësve për një të ardhme më të ndritur. E dinin se do të ndaheshin, me dikë ndoshta për të mos u parë më kurrë, por prap atmosfera nuk zymej.
Për të ngritë moralin e të gjithë nxënësve që po ballafaqoheshin me sfidat e testit, Berati ndau një pjesë nga e kaluara e tij për të motivuar nxënësit që të esnin përpara. Unë personalisht kam lidhur një familje më të varfër në qytetin e Suharekës. Babi im ka qenë profesor në shkollën e mesme dhe për vite më radhë se nuk e dia e kujtohet ju, nuk kanë marrë të ardhura, kanë punu pa të ardhura. Edhe unë si 14 vjeçar, më dasht me shku në Shkup vetë, për blej diçka më lirë, për të kthyer dhe për dalë në tregën e qytetit tonë çdo të marte, thjesht për t'i ndihmuar familjes time. Por unë asnjëherë nuk kam thënë nuk mundem. Këtu emocionet dhe pritshmëritë për Kosovën i shprehen edhe nxënësit amerikanë të cilët do të largohen nga Kosova me të mbaruar kampi verorë. Përshtypjet që po i marrin me vete nga Suhareka janë të mira. Every single person here is so kind and genuine and like the way they have loved me is so unexplainable. Pak ditë më vonë, kur pjesa e stafit të Kosovo Hope nga Amerika ishin kthyer në vendlindje, Berati dhe Valdetja u rikthyen në zyret e organizatës për të kryer edhe një punë të rëndësishme. Këta të dy do të lajmëronin të gjithë nxënësit që janë vlerësuar se duhet të vazhdojnë rrugtimin për në Amerikë. Që herët në mëngjes kishin vendosur të jepnin vetëm lajme gëzimi. Do të njoftonin përmes telefonit vetëm 25 nxënësit që kanë kaluar testet. Mirëmëngjesi Ajshe, Valdetja jam. Valdetja prej Kosovo Hope. Si je, a je mirë? Mirë. E qysh po kalon? Mirë. Okej, Ajshe, kena një lajmë shumë të mirë për ty, kështu që... Merë një gotë ujë nga të vetit. E ke kalu testin me shku në Amerikë, urime je pranu. Por me që komuna e Suharekës akoma nuk e kishte konfirmuar se sa nxënës do të mbështeste financiarisht, duke u paguar biletat, nxënësit duhet të përmbaheshin nga lajmet publike. Dëgjoj Ajshe, mundesh mje u tregu prindërve që je pranu, por jo të tjerve, as me postu kërkon, për shkak që këtë javë kemi me diskutu edhe me komunën, edhe këtë javë ju marrëm telefon edhe një herë dhe takohemi me prindrit e tu. Okej. Rinesa Hajdari, Dream Team. Ka bo 42 pikë prej 70 mundshme. Alo? Rinesa? Po? Mirëmëngjesi? Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit. Jam Berati, e ke verorë. Po? Ishta më të njoftu që e ke kalu testin, urime. Faleminderit. Jeni përzgjedhur në një zeqën e më të mirë nxënës për shku në Amerikë. Faleminderit. A e këtu shumë? Po. Pas këtij lajmi, emocionet nuk mungua në familjen e Rinesës. Të gjithë ishin të gëzuar që më në fund dëshira e kahmoqshme e bijes së tyre po realizohej. Por është vëllai i vogël i Rinesës që nuk ju gëzua edhe aq këtij lajmi. Kështu po e shprehte mërzinë që motra do i largohej për pak. Yle, hajde folëm veç pak. Çu, Yle. Një ëndër po m'duket edhe mua, se Rina gjithmonë ka pas ëndër me shku në Amerikë, e kështu që jam shumë e kënaqur që ju plotësu dëshira, fal Valdetës, Beratit edhe tynëve amerikanëve. Ndërsa testi i Krionit ishte në pakon e atyre që nuk janë përzgjedhur për të shkuar në Amerikë, por ai dhe disa fare pak ishin në listën rezervë. A do të shkoj apo jo në Amerikë, Krioni do të merret vesh pak më vonë. Po kaq stresuese ishte edhe e premtja 18 gushtit, ku Berati e Valdetja, bashkë me 20 nxënësit që kishin kaluar testet nga amerikanët, do të takoheshin me kryetarin e komunës së Suharekës për të kuptuar nëse do t'i mbështes që të gjithë për të udhëtuar drejt ëndrrës së tyre. Jemi të lumtur që kemi mundësi që me ndihmën e komunës, me ndihmën e shoqatës Kosovo Hope, që ndihmojmë që të thoni për Amerikë, të shkëmbeni për vuen arsim, në kthejsh në është e mirë. Dikush për juve, nëse gjenë në i për angazhimin e për kushti për vazhdim të mësimit atje, kishte me qenë sukses, kishte me se knasje ju një
e juja. Kështu edhe marrëveshja u nënshkrua. Komuna e Suharekës heq shpenzimet e biletës së avionit që është rreth 1300 euro për person. Ndërsa Kosovo Hope në Amerikë paguan taksën e shkollës, ushqimin, fjetjen dhe transportin brenda Amerikës, ndërsa nxënësit participojnë duke paguar vizën, sigurimin shëndetësor dhe u bërë kështu masa më e madhe e granitit e ekspozuar në botë. Në këtë vend të vizituar nga shumë turist, përveç në këmbë, në pikën më të lartë të tij, prej 1686 metra lartësi mbidetare, mund të ngjiteshe edhe me teleferik. Në njërën faqe të kësaj bjeshke shumë të njohur ishte gdhendur skulptura më e madhe në botë e gdhendur në lartësi. Në rreth 3 hektar janë gdhendur 3 figura konfederate të luftës civile, presidenti Jefferson Davis dhe generalët Robert Lee dhe Thomas Jackson. Përveç teleferikut, këtu lart mund të vihet edhe duke bërë hiking, të cilën gjë nuk ishte dashur talent të pa e provuar Gend Bytyqi. Udhëtimi zgjati një rreth prafërsisht 30-40 minuta. Rruga ka qenë sidomos shumë e rrëshqitshme për shkak të pllakave. Edhe për nga maja e këtij mali ka qenë sidomos ka pëlqyer më shumë te horizonti, edhe pamja shumë të pasuese. Nga 1686 metra lartësi, fare mirë mund të shihej qyteti i Atlantas.
Përreth kësaj bjeshke, gjendej parku, të cilit mund t'i bie rreth e përqark me tren. Ndërsa familja Resteja që kishte akomoduar Rinesa Hajdarin, Ardita Bytyqin dhe Vesa Hajdarin, kishte vendosur që drekën të hanin në një pjesë të këtij parku duke bërë skarë në natyrë. Përderisa gjyshi Augustin dhe sërgjyshi Viorel po kujdeseshin për skarën, vajzat po ndihmonin gjyshe Anën që të shtronin tavolinën në këtë hapësirë shumë të bukur. E nëna Elisa po bënte përgatitjet e fundit për të servuar ushqimet. Krye familjari Claudiu filloi lutjen para se të nisë ngrënia e ushqimit. Amen. E për të bërë edhe muhabet qefi, të gjithë fëmijët së bashku zgjodhën një tavolinë tjetër për të ngrënë. Në lagje si kjo e të ngjashme, jetojnë familje të cilat kanë akomoduar në shtëpitë e tyre nxënësit nga Kosova. Përveç kujdesit ndaj obligimeve ditore, familjet amerikane janë kujdesur edhe për nevoja e qefe specifike të kosovarëve. Një rast i veçantë ishte ditëlindja e Lorena Elshanit. Zonja e shtëpisë, Diane Jagger, i kishte organizuar festën e ditëlindjes, duke i ftuar kështu të gjithë nxënësit kosovar, të cilët këtu i sillnin me vetura prindërit nga familjet ku ishin akomoduar. Bile i priste tek dera nxënësit që vinin një nga një, e kur të gjithë u bën bashkë, nëna Diane i mblodhi të gjithë në rreth për të falënderuar Zotin për begatit e dhëna dhe i kërkoi atij që të bekojnë nxënësit dhe të kenë suksese në shkollë. Në një pjesë tjetër të shtëpisë ishin të gjitha ushqimet që Diane kishte përgatitur e blerë për ditëlindjen e vajzës së akomoduar përkohësisht. Me po kaq dashuri, ajo i kishte zgjedhur edhe tortën, duke ja bërë surprizë. Përveç Lorenës që këtë ditë i mbushi 15 vite, Diane ka marrë në kujdes edhe 2 vajzat të tjera, Artiola Elezin dhe Rudina Sukën. E për krejt këtë që po bënte, ajo thotë se është shumë e lumtur. This is the first time I've hosted students in my home from Kosovo. Would have loved to have done it for the last several years, but it didn't work out. Was out of town. I love international students. I have lived in a college town where we had internationals, and just learning from them has been a blessing. Për sjelljet e vajzave, ajo ka vetëm fjalë të mira. Your daughters are wonderful. I'm so blessed to have them in my home, and they just speak English so well. It's always a fear that you would not understand them, but they can speak English so well, and they're darling girls. I just love them. They are helpful, and they are behaving. Kjo festë e ditëlindjes për Lorenën, pa dyshim që do të mbetet gjatë në kujtesën e saj. Unë po ndina shumë emocione se sot është ditëlindja jem edhe unë po festoj në Amerikë edhe që jo shumë njerëz kanë rastin me festu jashtë dikun edhe në Amerikë edhe po ndina shumë njerëz se ma kanë festu shumë mirë edhe grupi jem ka qenë këtu edhe më kanë bo më një shumë special. E shoqja e saj, Artiola Elezi, është e befasuar me zonjën e shtëpisë. Në fakt, emocionet nuk përshkruen, të e ditë në qarë veni jena dhe sa kilometra jena largë për shtëpisë tonë. Mirë po, fillimisht unë e kom mendu që shtëpia ku kena mu vendos na ka me konë si në filmat horror, se diqysh nuk e di ka mendu që aq largë edhe nuk kena mi përshtat me njëherë. Mirë po, zoja e shtëpisë është e vjetër me mosh, mirë po, u mundu me u përshtat edhe me një mënyrë u kthy në kohën e saj edhe u bë si një vajzë adoleshente si na. Edhe na ka prit shumë mirë edhe po ndihëm sikur më kanë në shtëpinë tonë edhe me prindin tonë se na ka jap atë ngrohtësinë familjare. Sikur Lorena e Artiola, edhe Rudina e ka dhomën e vet. Kujdesi që po tregohet ndaj saj në këtë familje amerikane, po i zbut mallin për familjen që ka në Kosovë. Shpeshherë po mdoket që jam që ka 1000 kilometra larg shtëpisë, përderisa njerëz këtu që janë në shtëpi janë shumë të afërt edhe shumë të ngrohtë. Po mendoj që prapë kam një familje edhe këto edhe nuk po mungojnë shumë familja se që ku menu që kanë me mungu, nashta për shkak se kjo po sillet taman me neve si mesat e sajna edhe na po konsiderojnë taman si gjyshën tonë. Por festa këtu nuk zgjati shumë sepse duhet të zgjoheshin herët të nesërmen.
Kujdesi i prindërve amerikan për ta ishte në çdo hap që bënin. Nxënësit kosovar çdo mëngjes në orën 8 i sillnin tek një objekt që e quanin D House dhe i cili menaxhohej nga Kosovo Hope. Valdetja dhe Berati takoheshin me nxënësit çdo ditë para se ata të shkonin në shkollë për të parë se si kishin kaluar ata një ditë më parë. Me tregu se si ka qenë dita për ju, si ka qenë shkolla, çka keni nevojë. Pas 30 minutash muhabete, nxënësit hipnin në autobusin e tyre të aranxhuar nga organizata për të marrë rrugë drejt universitetit. Por tek kur sigurohej se të gjithë nxënësit janë në autobus, shoferi nisej. Rruga deri në cak u merrte rreth 20 minuta. Para derës hyrëse të Georgia Gwinnett College i priste Casey Giacomini, e angazhuar për të menaxhuar grupin e nxënësve nga Kosova, me që ishte e ngarkuar të punonte si koordinatore me nxënësit jo amerikan. Ditën e parë në klas, ata plotësuan formularët e kërkuar nga shkolla duke kompletuar kështu dosjen e vet secili nxënës. Grupi i nxënësve nga Kosova është i vetmi grup kësaj organizuar në këtë shkollë. Për këtë arsye, ata mësojnë me një plan program tjetër nga nxënësit e tjerë. They take 5 classes, Monday through Thursday, including reading and writing, speaking and listening. They have a US culture component as well. So those 5 classes are part of our English Language Institute, and they are able to join that and see what it's like to be English language learners here at Georgia College. Gjatë kohës së qëndrimit në këtë universitet, nxënësit do të përgatiten për të treguar pjesë edhe nga kultura e vendit nga vinë. So part of the program is at the end they're going to put on an Albanian cultural showcase. During that they'll be able to inform and teach other GGC students about their culture. Each group has a different topic that they are going to present about. And that's our big end celebration that we have, where they're able to take everything they learned about the US and take that but also teach other people about their culture. Por si zhvillohet një orë mësimore me nxënësit nga Kosova me këtë program? Our first hour class is something we call listening and speaking. And most of our classes in the US, for a 1-hour class, it's 50 minutes. So we work for 50 minutes and then we have a 10-minute break and then we work again for 50 minutes. So for the program that our students here are involved in, the Kosovars, it's going to be a listening speaking, and then we do some reading and writing, and then we do a grammar course in the afternoon, and then we do a US culture class at the end of the day. Kosovarëve po u duket interesante kjo eksperiencë. Është me vërtet një eksperiencë shumë e mirë sepse na ka ardhur rasti që na me provu domthon një tjetër mënyrë e të studiuar, domthon me shikëqu edhe na se çka ka përtej kufijve të Kosovës dhe çka na ofrohet neve nëse dikush dëshiron edhe me vazhdu studimet jashtë shtetit. Ligjëratat që punoj shpjegojnë këtu janë shumë interesante, edhe për diçka që ne nuk e kemi provu më parë, është një eksperiencë shumë e mirë. Shumë ndryshe prej Kosovës, nuk është ajo, nuk kalon diçka në monotoni, por gjithmonë është interesant që na bën me pas në vëmendje të ankohen të profesorët që janë të na shpjegojnë diçka. Jernigan, që punon me këta nxënës, thotë se kosovarët që i kaluan në përduar ishin shumë të aftë. I would say this group is a pretty high-level group. They understand a lot. They have a lot of passive knowledge. And so one of our goals is to bring out that knowledge, extract a little more speaking and a little more production from them. Shumë të angazhuar me detyra e mësime nxënësit janë edhe në klasën e mësueses Rene, e cila u ligjëron për gramatikën e gjuhës angleze. I know grammar is kind of boring and present progressive sounds silly, but again, in speaking in business situations, they're going to need to be able to distinguish between present tense versus I am going to do something in the future or right now. Në këtë universitet, përveç 26 nxënësve që këtë vit po ndiqnin mësime me një program special për ta, në GGC ka nxënës të cilët i kanë kaluar të gjitha testet e kërkuara dhe tani më kanë filluar studimet e tyre.
Gjelbri Muharemaj është një ndër 11 nxënësit kosovar që përmes Kosovo Hope po studion në SHBA. Ai e ka kaluar këtë program një mujor për të cilin thotë se është mjaft e rëndësishme. Gjatë një muaj në fund kemi hinë test, edhe kemi pas me kalu testin nëse dojmë, ka qenë TOEFL IBT. TOEFL IBT është një test që ti teston vetitet tua që aje a mundesh me studiu në gjuhën angleze, aje i gatshëm për me marrë ligjëratën e gjuhën angleze, nuk është vetëm një test që duhesh me kalu edhe vjen në Amerikë, po duhet me mësu se gjatë kohës që jenë studime këtu nuk kam e qenë vetëm me ardhë në Amerikë edhe mu kanë me një fakultet mirë, po duhesh edhe me kuptu çka po të spjegon ti profesori, që është shumë e vështirë, se ne jena mësu në Kosovë, ta në kohën Shqip, ta ashtu kime pasi në stop literaturën në gjuhën angleze, kime mësu në njërë akademike anglishte. Tash, si nxënës i shkencave kompjuterike në GGC, Gjelbrimi thotë se po e realizon ëndrrën që e kishte që nga fëmijëria. Këtu fakulteti ja fillon me ditën e orientimit, të orientojnë fakultet krejt, të njofin me hapësirën rreth fakultetit edhe me mënyrën që shka me shku studimi gjatë 4 viteve këtu në Amerikë. I kemi zgjedh klasat për semestrin e parë, ka qenë një ndjenjë shumë interesant se në Kosovë ne jemi të mësuar, kemi klasat e përcaktuara me sa kum ndëgju pi shokëve të mi që janë në fakultete në Prishtinë. Ti klasat i ki ligjëratat i ki atje të caktuar prej shkollës. Po këtu në fakt ti mundesh me zgjedh ligjëratat e tua që ti don me shku gjatë një semestrit. Kemal Saja, i cili është angazhuar për të gjetur familjet strehuese për nxënësit kosovar, thotë se tregimi i historisë së Kosovës si shtet i ri bën që zemrat e familjave amerikane të hapen për të rinjt nga ky shtet. A big part of it is telling the story of Kosovo. Many people don't know about the country of Kosovo, don't know about the history of Kosovo, don't know about the war. And when I tell the powerful stories that students have lived, how their parents grew up in the war, and just that Kosovo is the world's second newest country, they have no idea. Realizimi i këtij programi ndihmën kryesore e merr nga kisha protestante Grace në Snellville. Erin Bërçik, që hartoi dhe po mbikëqyr këtë projekt që po realizohet ndërmjet Kosovo Hope dhe kishës protestante Grace, thotë se i gjithë investimi që e bëjnë për programin e shkëmbimit të nxënësve është investim që ja vlen. It means that it really is not just a program, it really is this bridge that Ëndrra and Kosovo Hope has built. Because it's something that feels like it's permanent, it's going to last a long time, and it's just going to make way for more and more people to cross this bridge and to enter into these kinds of friendships with people. Për të ndërtuar një urë si kjo ndërmjet kosovarëve dhe amerikanëve, përveç projekteve e punës nuk ka munguar as dashuria, të cilën pa u kursyer e ka ofruar Valdete Gegaj. Unë si non që jam, unë kam 2 fëmijë edhe mundohna si me qenë një prind për ta. Gjatë gjithë kohës, jam një person që ofrohna edhe i pys, edhe mundona mi u dhonë po të njëjtën dashuri si që u kanë dhonë prindrit për shkak që këtu është një vend i madh, është një vend që ndoshta është edhe një eksperiencë e re për ta, gjithçka është e re, ushqimi, familja, kultura, tradita, gjithçka, edhe një ndryshim kaq i madh i ban me u ndi ndoshta larg prej familjes, me u ndi të mërzitur, por unë gjithmonë mundohna që me qenë afër tyre, me i pyet edhe me u siguru që ata janë mirë. Për benefitet shpirtërore të këtij projekti flet edhe kryepastori i kishës Grace, John Stallsmith. Ai kujton tregimin e Beroatit për dashurinë mes njerëzve, ndonse kishte vuajtur gjatë luftës në Kosovë. After he finished sharing, that day, a soldier from the U.S. military came up to us and said, he was crying. I mean, he's a strong soldier, but he's just had tears running down his eyes. And he said, for so long, I have thought that Muslims are enemies. In fact, I was even part of NATO forces during this time, thinking bad things about Muslims. And he said, but after I heard your story, my entire perspective has changed. And I recognize Muslims, Christians, we're all people, and God wants us to love each other. Pajtimi dhe njohja në mes njerëzve janë e veçanta kryesore për kryepastorin. For me, one of the really special things about the partnership is reconciliation. The way it happens between people as we get to know each other, between Muslims and Christians, Christians and Muslims,
there's a reconciliation, a change of heart, a way of seeing the world that is more beautiful. And so, by the grace of God, we have a relationship with you in Kosovo, but through that relationship, I've seen so much reconciliation for Americans who didn't like Muslims, and now they're hosting Muslim students in their home and loving them. And even for Muslims in Kosovo who thought one thing about Christians, and then they get to meet some of the people from our church. Kjo lidhje në mes të amerikanëve të këtij qyteti dhe kosovarëve ka kaluar në një nivel tjetër, kur në vitin 2013, me iniciativën e Kosovo Hope, qyteti i Lilburnit pranoi të nxënësohet me atë të Suharekës. Kryetari i Lilburnit, Johnny Christ, tregon se si e trajtoi këtë muhabet. We don't want a photo op, shaking a hand, signing a document, and never see each other again. If this is going to be real, we have to have a genuine interchange on a regular basis. And so far, for the how many years we've been doing this now, maybe 5 or I'm not sure, there's been a constant change of people going from Atlanta or Lilburn to Kosovo and Kosovo back to America. And it's just been really rich for everybody. Përveç respektit që ka për këtë raport të ndërtuar, Christ mban flamurin kombëtar dhe atë të Kosovës në zyrë, edhe për një arsye tjetër. I keep the shoes out and the flag here because everybody that walks in say, what are those shoes about? And then I get to tell the story. And I really believe that if we're going to be a sister city, that we have to do this over years. It's not just one time that you go to a community and you come back. Për të zhvilluar dashurinë ndërmjet kosovarëve dhe amerikanëve, apo muslimanëve dhe të krishterëve, ideja kishte nisur nga Buddy Hoffman, pastor i cili jetoi duke shërbyer për të shuar urrëtitjen, luftën e inatet ndërmjet këtyre dy religioneve. Gruaja e tij, Jody Hoffman, tregon se para 35 viteve, Buddy nisi të afronte këto dy ide pasi që kishte studiuar edhe Kuranin. At the beginning, the media was that Muslims were all radical and that they were the enemy and that this was a terrible thing and we should, almost as if everybody should hate everybody. And it was just heartbreaking. And so we knew that that's not God's heart, and we tried to figure out, so how could we share with one another and bring peace? Fillimi nuk ishte I lehtë. My husband began to read the Quran, and instead of looking at it and saying, what do I not like about this, I don't like about this, he began to fall in love with how well you love God and how you honored God, and that you would stop and ask God's help for 5 times a day. People would stop and pray, and they would think, we pray all the time, but do we really ever just stop as a whole country or a community and pray and say, God, we need your help? Të dielave në mëngjes nxënësit nga Kosova bashkë me familjet ku ishin strehuar bëheshin pjesë e ligjërimeve në kishën Grace në Snellville. Biles her pas here ata viheshin në qendër të vëmendjes për të vallëzuar valle shqiptare. Shpalosja e pjesëve nga Bibla në këtë formë të gërshëtuar edhe me muzikë her pas here bëri që nxënësit të mos e ndjenin fare ambientin kishtar. Jam ndjer shumë rehat, edhe pse shumica këta nuk I takojnë domethënë komunitetit musliman, unë jam ndjer rehat edhe pse jam musliman me këta tjetër. Jam ndjer interesant, mirë, kanë folë për Zotin, nuk na kanë lënë mërzit, na kanë respektuar si shqiptarë që jemi, na kanë respektuar si komunitetit musliman që jemi këto. Si kemi mas pori, na kanë lutë me kafe. Pastaj u konë se një ma interesant, u konë që na kanë respektuar dhe janë që komplet këtu grupi, se janë konë 300 veta, 200, që kanë vallëzu valle shqiptare, edhe jenë di shumë mirë, jenë di si Kosovë. Një pasdite, këtu nxënësit takuan edhe fëmijët të cilët prindrit I lenin gjatë ditës nën përkujdesje të edukatorëve të kishës.
e të cilët çdo vit përgatisnin dhurata të vogla nga gjërat personale të tyre për t'i dërguar në Kosovë për bashkëmoshatarët e tyre. Për të nderuar mysafirët nga Kosova, disa nga sponsoruesit e Kosovo Hope shtruan një darkë në Grace. Ushqimet e servuara ishin të gatuara nëpër shtëpitë e tyre. Përveç trajtimit e kujdesit në Grace, Kosovo Hope i nxori nxënësit edhe në shëtitje. Një ditë së bashku vizituan muzeun e Coca-Colës, i cili gjendet në Atlanta. Aty patën mundësi të shijojnë të gjitha llojet e Coca-Colës që shiten në botë. Kosovo Hope, përveç edukimit të nxënësve, u kujdes edhe për shëndetin e kosovarëve. Nëpërmjet kësaj organizate, në Kosovë vijnë mjekët amerikanë që kryen kontrolla pa pagesë në të gjitha komunat kosovare. Ata ofrojnë edhe barna pa pagesë për të gjithë ata që kanë nevojë. Besimi i shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës reflekton edhe tek pacientët që kontrollohen nga mjekët amerikanë. Ka vend që shkon edhe në për spitale, po pej gëzimi ton notën s'kena mujt me flet që po vinë ta mjek. Ata nuk i ndihmojnë vetëm pacientët, por edhe mjekët e tyre shqiptar nëpërmjet organizatës Kosovo Hope. Mjekët nga Kosova dërgohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të fituar përvoja të reja të shërimit të pacientëve. Kosovo Hope që nga themelimi ndihmoi edhe shumë familje në gjendje të rëndë ekonomike. Përveç ushqimeve, organizata ka dhuruar veshmbathje për fëmijë e të rritur, orendi shtëpiake, renovime të shtëpive e çka jo tjetër të ngjashme. Krejt kjo që në pakon e përbashkët të organizatës ka për qëllim të rrisë cilësinë e jetës së shqiptarëve të Kosovës. Por për këto punë drejtuesit e saj janë modest, nuk dëshirojnë të flasin shumë. Berat Gegaj, themeluesi i organizatës, ka ambicie të tjera. Duke pas suksesin e Kosovo Hope gjatë një dekade në Kosovë, ai po synon ta zgjerojë rrjetin. Kosovo Hope po mendon që në vitin 2018 atë mundohet me arrit disa marrëveshje me qeverinë e Kosovës, qoftë me Ministrinë e Arsimit, qoftë me Ministrinë e Shëndetësisë për anën e mjekësisë, atë që jemi duke bë. Por gjithashtu ai qëllimi kryesor i organizatës tona, po ajo që ne duhet arrit në 2018 është që të shndrohemi në Balkan Hope. Domethënë ne po mendojmë që të marrim Maqedoninë, Malin e Zi edhe Shqipërinë me projektet që ne kena. Edhe gjithashtu një në ëndrat tona është që me dhon mundësinë çdo nxënës i cili flet gjuhën angleze, me dhon mundësi të paktën me përvuni një herë mundësinë e tij për të ardhur studiu në Amerikë. Krejt kjo punë që po bëhet, sigurisht që ka probleme, por menaxhimi nga ky çift bashkëshortor po i bën që vështirësitë mos të duken. Një ndër sfidat më thua që ne kalojmë është ana financiare. Ne momentalisht nuk mbështetemi nga qeveria e Kosovës për ata nxënës që vinë edhe studiojnë në Amerikë. Do doja që në të ardhmen të kemi një mbështetje më të madhe, qoftë morale, qoftë edhe financiare. Si organizatë jena organizatë jo shumë e madhe, organizatë e vogël, por me një zemër të madhe. Jena një staf i vogël shqiptar, por më shumë staf amerikan. Mbështeten deri tani shpirtërore, morale dhe financiare kemi komplet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë e Berati punojmë punë ekstra që vetëm t'i kalojmë këto probleme, që mos të kemi sfida, edhe që këto probleme ndoshta edhe na bëjnë më të fortë, edhe na japin zemër që ndoshta me punu akoma dhe më shumë, edhe me pa rezultate në të ardhmen.